Tim shala që të më zavendësoj. Të nderuar nënkryetar Shala, të nderuar deputet, të nderuar qytetar, kabinet qeveritar, situata me pandemin në vend është përkeqësuar jashtëzakonisht shumë. Shifrat e larta, me qindra infektime brenda ditës dhe një numri i lartë i vdekjeve nga COVID-19 janë alarmante dhe po përkeqësohen çdo ditë e më shumë. Vetëm në 5 ditët e fundit kemi pasur rreth 4000 të infektuar, dhe rjetë 50 qytetarë tanë kanë humbur betejen me COVID-19. Njëjtë është rëndë situata edhe në të gjitha grupet shoqërore që mbajnë mbi supe pasojat e pandemisë. Situata në bizneset e vogla dhe kryesisht në bizneset familjare, ku qytetarët tanë me mundin e tyre vetëpunësohen, është plotësisht jashtë vëmendjes qeveritare. Situata me mësimin në shkollat tona, po ashtu është në kufit e që organizimit për kunder përpjekjes e punës e madhe që po bëhet në shkolla e kopshte. Ndërsa masat e marra prej korikut e deri me sot në gjdo nivel qeveritar, ka një problem temelor. Nuk garantojnë siguri dhe mbështetje për qytetarët. Logjika nga e cila udhëheqen qeveritarët tregon se barrën më të madhe e kanë hedhur tek vetë qytetarët. Prej tyre kërkohet t'ja dalin si të mundet dhe në ta llogariten që të barten edhe pasojat financiare. Këtë dëshmojnë të gjitha masat prej desit tërheqjes e parave nga trusti e deri tek mbulimi i të gjitha shpenzimeve për korimin e të infektuarve. Ne tashmë jemi në një kriz të shumë anshme nga COVID-19. Situata është krejtësisht jashtë kontrolit. Është e qartë se kjo qeveri, Ministria e Shëndetësisë, Financave, Ekonomisë, Arsimit, Tregtisë nuk po ja dalin të menaxhojnë me këtë krizë. Madje është edhe një nga faktorët se kriza është kështu siç është. Mbi të gjitha, askush nuk e di se si do të kalojnë 3 muajt e ardhshëm të dimrit që i kemi para vetës. Cili është plani? Çfarë do të jepet si ndihmë për qytetarët e bizneset në këto muaj të dimrit që po i presim? A do të vijohet me kufizimin e orareve dhe të karantinës? Nëse po, si do të organizohet jeta dhe puna në vendin tonë? Ku dhe cilat janë udhëzimet dhe planifikimet për çdo sektor të punëve, qoftë në sektorin privat, ashtu edhe në atë publik? A pritet që të ketë një paketë të re për ndihmë qytetarëve? A do të ketë ndonjë zgjidhje për shërbimet publike që deri tani janë marrë edhe në mënyrë krejtësisht fizike? A ka shërbim këshillimi për bizneset e vogla që tani më kanë humbur gjithçka? Apo bëhet ndonjë plan për t'i orientuar e ndihmuar ato? Si do të paguhen këstet e kredive që shumica e qytetarëve i kanë shtyrë gjatë muajve të verës për muajt në vijim? Si do të vijohet me pagesat e qirave për bizneset dhe për bizneset e grave sidomos? Si do të shlyhen faturat e energjisë të ujit nga këto familje e bizneset të vogla në këto kushte të përballjes me pandeminë? Çfarë do të ndodhë me mbulimin e kostove për cëmurët dhe familjarët e tyre që trajtohen në shtëpi? Kush do të kujdeset për fëmijët kur mbyllen shkollat apo kopshtet si pasojë e infektimeve? A do të sigurohet leje së paku njërit nga prindrit? Çfarë do të ndodhë me familjet që janë në skemën e ndihmës sociale? A do të ketë një paket të re për ta këto 3 muaj të dimrit? Shifrat po tregojnë që masat që po ndërmerren nga qeveria nuk po japin rezultate në parandalimin e përhapjes së virusit dhe po bëhen pa ndonjë strategji të mirë menduar. Përkundrazi, sa më shumë që po zgjerohen vendimet kinse me masa, vetë se po shtohen rastet e reja me COVID-19. Është vërtet për të ardhur keq, por sjellja e ministrisë deri tani është jo serioze, pa një strategji dhe pa plan të menaxhimit të situatës. Po e shihni madje që askush nuk po mbështet këtë çësje. Me reprodukimin e masave të cilat nuk bazohen në vlerësimin real të efekteve, po ngjallni një pasiguri të përgjithshme për sa i përket përballjes me COVID-19. Gjendja është e rënde, por rëndohet çdo ditë më shumë,
kurse qeveria ka humbur krejtësisht ndjeshmërinë dhe qartësinë e veprimeve dhe të masave. Qeveria ka krijuar madje paqartësi me masa të shumta në përshkrim, të përkohshme, të marra ad hoc e parciale dhe pa efektet që do duhej të presnim. Por në këtë kohë kemi qenë dëshmitar edhe të plot parregullsive e me gjas edhe të keshpërdorimeve. Për një kohë relativisht të gjatë, një laborator I vetëm kishte licencë për të kryer testet RT-PCR për COVID-19, por edhe në këtë monopol I mundsoi të vendoste çmime shumë të larta për testim. Më vonë u licencuan edhe të tjerë laborator, por puna atyre po bëhej shpesh me pasaktësi si pasojë e mungesës së mbikëqyrjes. Rrodhët e pritjes shpesh bëhen pa ndonjë konsiderat për rregullat e distancës, ndërsa çmimet vetë se rëndojnë edhe më shumë gjendjen e vështirë të qytetarëve. Të nderuar, që nga paraqitja e rastit të parë me COVID-19 me 13 mars deri me datën 3 qershor, Kosova ka pasur gjithsej 1123 raste me COVID-19 apo mesatarisht 12.4 raste në ditë. Ndërsa në menaxhimin e qeverisë Hoti, nga 4 qershori e deri me 16 nëntor, janë shtuar edhe 29.805 raste të reja, apo mesatarisht 160 raste në ditë. Pra më shumë se është 10 fishuar numri I rasteve në ditë. Dhe kjo na bën thuaj se vendin më të prekur në rajon. Me lejani thjesht për një analizë të paraqes disa statistika me vendet e rajonit, të marra vetëm në statistikat në 5 ditët e fundit 11-15 nëntor. Në Shqipëri, numri I testimeve ka qenë 11.846, në Maqedoninë e Veriut 13.600, në Maltezi 6.695, ndërsa në Kosovë 8.905 testime në ditë. Rastet e prekura në Shqipëri kanë qenë 2.536, në Maqedoninë e Veriut 4.670, në Maltezi 2.380 dhe në Kosovë 3.729 raste. Nëse I përkthejmë në përqindje, në Shqipëri janë 21.40%, në Maqedoninë e Veriut 34.30%, në Maltezi 35.50%, ndërsa në Kosovë 41.80%. Pra, këto analiza vetëm për datën 11-15 nëntor. Qeveria ka treguar një jo konsistencë në raport me masat që I ka marrë. Duke që as pas masave të mëhershme nuk është bërë ndonjë vlerësim I efekteve të tyre, duke pamundësuar kështu nxjerrjen e vendimeve në mënyrë strategjike e të kalkuluar, e duke mbetur në pamundësitë të mësuarit nga gabimet e mëhershme. Duke qartasi se shumë prej masave më shumë po bëhen për t'ia mundësuar qeverisë të shtirret si serioze, se sa për të synuar efektin e vërtet të tyre. Ende nuk është bërë publike ndonjë pistë qartë për hetimin e 4 vdekjeve të 5 korrikut si pasojë dështimit të respiratorëve. Në raportin e 3 mujorit të qeverisë së Republikës së Kosovës thuhet, në përmjet riorganizimit dhe menaxhimit më të mirë të hapsirave aktuale të institucioneve shëndetësore, është rritur kapaciteti spitalor për trajtimin e të prekurve nga virusi, si dhe janë forcuar kapacitetet regionale të mbikëqyrjes epidemiologjike përmes qendrave të monitorimit periferik me shpërndarje në gjithë territorin. Pra, ky ishte një citim, ndërkaq rezultati I këtij riorganizimi nuk duket gjykundi. E për këtë flasin edhe shifrat e rasteve të reja të infektuarve dhe jetrave të humbura. Përderisa me 3 qershor kishim 30 vdekje gjithsejt, nga 3 qershori deri me 15 nëntor kam vdekur edhe 792 persona të Republikës së Kosovës që humbën betejën me COVID-19. Sa për krahasim, Shqipëria me 1 milion banor më shumë ka rreth 200 raste më pak të vdekjeve, gjithsej 623 raste të raportuara. Në lidhje me kapacitetin spitalor, tek me datën 11 nëntor është hapur procedura për hartimin e projektit për gazra medicinale në për spitalet rajonale në Kosovë. Kjo vonesë është tërsisht e parësyshme e edhe kështu mbetet ende në fazën ideatore. Kolegët e mi nga grupi ynë parlamentar do të adresojnë çështje të shumta specifike që vinë kryesisht nga profesionistët të fushave përkohëse dhe mbi të gjitha shqetësimet që vinë nga vetë qytetarët. Por është papranueshme që pa ju thirrur ne në Kuvend nuk po merrni mundimin të sqaroni
se si e çfarë keni në plan për këtë situatë rënduar e përmuajt në vim. Po fshiheni pas vendimeve që në shumicën e rasteve nuk kanë mbështetje të arsyeshme dhe po shkaktojnë një pasiguri e panik të qytetarët. Ju faleminderit. Faleminderit. Për procedurë ka kërkuar fjalën shefi I grupit parlamentar të LDK-s, zoti Erben Gashi. Faleminderit, I nderuar kryesues. Vetëm sa të jetë informuar seanca dhe të jetë protokolluar në procedurat e kuvendit, që kjo seancë është thirrë duke vendosur në lajthitje mbledhjen e kryesisë dhe anëtarët tjerë që marrin pjesë mbledhjet kryesisë. Nuk është hera e parë. Është rast që përsëritet. Në mbledhjet e kryesisë ne kemi diskutuar gjatë për këtë seancë dhe në mbledhjet e kryesisë ka qenë një kërkesë individuale anëtarës së kryesisë që të ketë një seancë në kuvendin e Kosovës ku të debatohet për çështjen e menaxhimit të pandemisë. Aty është konstatuar se për të pasur një mbledhje të një seancë të kuvendit duhet patjetër që të ketë një ftues. Pra kush është ftuesi, a është seancë e rregullt, a është seancë e jashtëzakonshme etj. Etj. Dhe në fund kemi mbërrin në një konkluzion, pra kam mbërrin kryetarja kuvendit në një konkluzion, që kemi vullnet që të mbahet një seancë, pra kemi deklaru gjithë vullnetin që të mbahet seancë debat parlamentar lidhur me menaxhimin e pandemisë, por para prakisht për këtë çështje të konsultohet Ministri I Shëndetësisë dhe Qeveria. Dhe me rezulton që duke marrë mirëbesimin e kuvendit, kjo nuk ka ndodhë. Pra duke marrë mirëbesimin e kryesi, kjo nuk ka ndodhë dhe sot I falenderoj Ministrin dhe Qeverin dhe Kryeministrin që janë prezent dhe kanë gatishmëri që debatojnë për këtë punë, por mirëbesimi I dhënë në kryesi nuk është respektu. Kjo ka ndodhë dhe një rast tjetër, në rastin e thirës në interpelancë, në 5 interpelanca për Kryeministrin e Kosovës. Dhe me qenë se të gjitha 5 interpelancat kishin plotësuar kushtet formale juridike, edhe pse ishin për të njëjtën çështje, Kryeministri kishte dhënë përgjigje se është I gatshëm të vi dhe të raportoj të hyjë në interpelancën në kuvend për të 5-ta çështjet. Në kryesi në kuvendit është kërkuar që të mos bëhen 5 interpelanca, po të bëhen 3. Dhe në qëndrimin tim ka qenë që me qenë se janë 5 interpelanca, me qenë se janë plotësu kushtet formale juridike për të 5-tat, dhe me qenë se është e njëjta çështje, unë mendoj se nuk duhet të mbahet 5. Por me qenë se kryeministri gatshëm me mbajt 5 interpelanca, atëherë le të mbahen. Dhe më është thënë në mbledhjet e kryesisë që kanë dakordim me kryeministrin që të mbahen vetëm 3 interpelanca, ndërsa dy të tjera të mbahen me vonë. Me rezulton që kjo nuk ka qenë e vërtetë. Pra, është më shumë se një rast kur mirëbesimi që jepet keq përdoret dhe kjo shkakton probleme në mirëbesimin dhe komunikimin tonë. Prandaj është e rëndësishme që kjo të evidentohet në këtë seancë, duke marrë parasysh se qeveria ka vullnet që të debatojë për këtë çështje, atëherë ne jemi të gatshëm që të vazhdojmë këtë seancë, por të paktën të jetë evidentuar se për disa herë është keq përdorur mirëbesimi që është dhënë në kryesinë e kuvendit të Kosovës. Faleminderit. Ju faleminderit, mund duhet të marrë fjallën për këtë çështje, kështu që e lutem edhe një herë nën kryetarin. Prej këto, me lene ju, atëherë për shkak se çështje për procedurë, edhe me qenë se unë ngrit një çështje për të cilën edhe unë kam qenë në mbledhjen e kryesisë, dhe me qenë se kryetarja nuk është këtu, me lejani që të saktësoj edhe për proces verbal, edhe për gjithë ata që kanë interesim, që kjo kërkes, ashtu si që përshkruhet edhe në transkript, të cilin e ka edhe zoti Gashi dhe siguruam me kërkesën e ti, po citoj fjalët e kryetarit. Dhe që të ti informoj, se unë kam kërkuar prej po filloj për fjalëve tuaja, zoti Gashi, sa I përket ftesës për debat parlamentar lidhur me gjendjen me pandeminë, atëherë duhet të ndiqet një procedurë. Do të thonë duhet të paktën 6 deputetë të bëjnë kërkesën. Nuk jam kundër debatit,
vetë se ta formalizojnë, ta fusin brenda rregullores son, brenda strukturës. Meqense vetvendosja ka deputet të mjaftueshëm për të pasur të strukturuar kërkesën, atëherë le ta bëjnë sipas rregullores ose interpelancë ose debat parlamentar. 6 deputet të paktën edhe hyn ose 40 deputet nëse është urgjente. Nuk ka kur gjë të keqe, nuk jam kundër, por vetëm le ta formalizojmë. Le ta fusin në strukturë brenda rregullores së Kuvendit dhe pastaj vazhdojmë. Pas ju është e kam marr fjalën unë, ashtu siç e keni edhe ju në transkript. Dhe kam thënë, faleminderit, sigurisht se ne jemi të gatshëm edhe të ndjekim procedurat nëse është e nevoja. Por nisur prej asaj që, siç e përmendi edhe kryetaria, tashmë ka një praktikë që e kemi ndërtuar disa herë deri më tani dhe kemi bërë thirrje të tilla dhe është një praktikë që ekziston tashmë në kryesi. Mendoj që meqense është nevoja goxha rëndësishme dhe përgjithshme të diskutohet për këtë temë, e pamë të rrugës ta sjellim si një ftesë të kryesisë, si në raste që e kemi pasur të ngjashme në të kaluarën në këtë kryesi, në mënyrë që të diskutohet edhe për shkak të rëndësisë të temës e të mos jetë vetëm si një debat politik. Mandej me qenë se ministri tha që vetë se ekziston një raport, kishin mirë të na ndoni përpara, po nëse nuk jeni të gatshëm si kryesi vendoseni sot. Ne mund të procedojmë sigurisht edhe me nënshkrime dhe mund të marrë pak më shumë kohë. Kryetaria, si që dini, vazhdon tutje. Ju e dini, ne kemi pasur disa praktika, zakonisht kanë funksionuar me kryeministrin. Tani nuk di çka ju them për ministrat individual, nuk di a do të përgjigjet apo jo. Kur ka debat parlamentar, ai domosdoshmërisht vjen. Sido që të jetë vetëm përfundimi në fund, veç përfundimin. Kryetaria thot, unë po pres ti protokollani në nënshkrimet zonja Arbërie, po ju tregojmë edhe ne gatishmërin të nënshkruajmë, le ta dinë edhe ministri edhe qeveria që kjo është ftesë gjitha partive, jo vetëm e njerës. Kështu që ta kemi parasysh, mundet vetëm i protokollani dhe administrata a pregatit ftesën për seancë për të martën. Ne i kemi sjellë nënshkrimet, bashkë me kërkesën, i kemi protokolluar, dhe pastaj është dërguar ftesa nga ana kryetores dhe për rastin tjetër që ju folët, meqense kryetoria nuk është këtu dhe tashmë jemi në seancë, unë nuk do të kisha dashur të marr më shumë kohë për këtë debat. Ju besoj që e dini rregullore, neni 50 ju zonë që ata adresoni nëse konsideroni që ka shkelje, edhe ju kisha lutë që në respektim të rregullores, nëse mendoni ose pretendoni se ka çfarë do shkelje, procedoni me tutje ashtu siç parashihet. Faleminderit, më falni që morra pak kohë, po ishte nevojshme. Arbengoshi edhe një herë ka fjalën. Faleminderit të nderuar kryesuese, pikërisht në respektim të konkluzionit, ku thuhet, pra, unë pres që ti protokolloj në nënshkrimet zonja Arbërie, po ju tregojmë edhe ne gatishmërinë që ta nënshkruajmë. Pra, edhe unë ju kam thonë, veç sa bëjmë formale, kjo është konstatimi i kryetarës. Vetëm birit ta nënshkruajmë, sepse duhet formalizohet. Dhe le ta diellë qeveria dhe ministri. Pra, nuk është njoftuar as qeveria as ministri për këtë seancë. Dhe as për qëllimin e seancës, as gjë hiç. Këta janë orë sot veç një vullnet mirë. Këta po duhet me konstatune. Nuk është respektu mirë besimi për komunikim me qeverin dhe komunikim për shkaj kemi thirë sot. Ata ka nërë për vullnetit mirë. Ajo që është shkru si letër në ftesën e seancës, me ato që ka e lexuar ju në arsyetimin për thirrjen e seancës është komplet ndryshe. Letrën që e keni dërgu, në ato që ka e lexuar në kuvend është komplet ndryshme. Kjo është problemi. Pra, nuk është respektu një mirë besim që e kemi të regu dhe një vullnet i mirë. Letë mbetet për proces verbal dhe vazhdojmë tutje me seancë. Faleminderit. Faleminderit, zoti Goshi. Ashtu si kurse ju, se cili prej deputetve e ka kërkesën për debat parlamentar të protokolluar me datën 9/11/2020, me nënshkrimet si pas kërkesës, me 7 nënshkrime. Është vërtet që nuk është nënshkrimi juaj këtu, po janë nënshkrimet e 7 deputetve që kanë respektu edhe kërkesën e juaj. Kështu që shumë mirë që përfaqësuesit e qeverisë janë këtu, jo për shkak të vullnetit të tyre të mirë, po për shkak të obligimit që e kanë për t'ju përgjegjur kuvendit. Në rregull, s'kan obligim thuni ju, ne besojmë që kanë rregulle, kanë obligim, edhe shpresoj që edhe këta e dinë që kanë obligim t'i përgjigjen kuvendit. Kisha vazhdua, keni përsëri në emën grupit parlamentar të flisni për këtë temë ose a do të flas dikush nga grupi parlamentar, zoti Arbengoshi nga, më falni, paraprakisht nga lëvizja vetëvendosje, zonja Fatmire Mullhaxha Kullçaku,
Pra vazhdoj me përfaqësuesit e grupeve parlamentare dhe pastaj kryeministri për të vazhduar tutje me deputetët sipas rrotës. Ju falenderoj nën kryetare. Besoj që në fjalën e juaj e keni përmbledh mjaft mirë situatën në të cilën ndodhemi, po unë mendoj që sot këtu duhet t'ju flasim shumë qartë atyre qytetarëve që i kanë sytë këtu sot në këtë seancë, të gjithë ata familjarë të 11.431 rasteve, do të të prekurve nga SARS-CoV-2 që në raste aktive, përfshi gjithë familjet e tyre, që ky numër lirisht mund t'a shumëzojmë s'paku me 10, nëse logarisim që sot nuk testohen gjithë familjarët, po duke pas parasysh që jetojnë në ambiente ku nuk e kanë luksin për vetë izolim të familjarëve në mënyrë strikte, dhe ne ata i kanë sytë ka ky shtet, çfarë po bën ky shtet që o bo policor, po jo parandalus. E ko, po e shoh ministri shumë është po ndihet mirë në rolin e tij se ka një armë, një ligj anti-covid që këtu u votu menzi, me shumë përpjekje për të ndalu, mirë po sot po e pys sa po konsultohet me inspektorët sanitar, krye inspektorët sanitar, me krye inspektorët shëndetësor, që kemi pa në mjetet informimi që ju ka ndalu disa për tyre hyrjen në objektin e Ministrisë Shëndetësis dhe sjedin që është osidh me inspektorët shëndetësor të cilët më kanë thirë mu dhe më kanë thënë, nuk i kom pyt unë ata vetë. Sot duhet më u interesu për gjithë ata qytetarë brengosur, përfshi punonjësit e linjës parë që janë policët, sa po kanë ata masa mbrojtje, do me thëmë po asa mbrojtëse, për mbështetje në tyre të vazhdushme me pajisje mbrojtëse, ata që qëndrojnë në shërbim të ekspozuar me orë të tëra. Qka po bëhet me masa të mbrojtëse për mësusit në klasa, për nëzënsit ku janë mjetet mbrojtëse në shkolla, ku shpaguan për to? Qka po bëhet me grate vetë punësuara, si për shembul roba qepsin, kujdestare ditore, parukeri dhe shërbimit e tjera, si ato të vetë punësuara? Ku është mbështetja për to konkrete? Çfarë po ndodh me masat mbrojtëse për të gjithë shërbysit civil plot 80.000 qytetarë? A kanë ata mjete mbrojtëse? Ku shpaguan për to? Apo respektojnë protokollet e parandalimit në ambientet ku ata punojnë? Çfarë po bëhet me mjetet mbrojtëse të faturistëve, të gjitha shërbimeve? Ku shpaguan për maskat e dezinfektantët e tyre? Prej kecit e derit e faturistët e ujit? Mbeturinave tjera që janë të detyruar të ekspozojnë rrezikut? Kush po kujdeset për punëtorët e ndërmarrjeve publike për mjetet mbrojtëse dhe për protokollet e parandalimit? Për punëtorët e keku, telekomit, postit, të trepqes, të ndërmarrjeve të ujësjesve, të stacionit, autobuseve, të ndërmarrjeve lokale, të mbledjes e beturinave? Në çfarë gjendet janë punëtorët sanitarë në të gjithë sektorit publik? Kush paguan për mbrojtjet e tyre? Çfarë po ndodh me reimbursimin, me kompenzimin e terapisë të gjithë këtyre të prekurve që sot trajtohen nëpër shtëpia? Kush do të ambuloj? Ju e dini që qendrat i mjekësive familjare, pasi që umbyllën gjitha barnatorët në përqytete që ishin në atë kohë publike, apo shtetërore, u tha që në barnatorët të qendrave kryesorit mjekësisë familjare, do të miren me recetën e cila asnjëherë nuk u realizu terapia. Pse nuk o siguru, nuk është terapia esenciale vetëm ajo që duhet sigurohet në spitalin dhe në QKK? Sikur, të kishtë ndodhë që posa të identifikohen personat potencial të dyshim për COVID, për infektim me SARS-CoV-2, dhe si kur t'ju jepi terapia në QKMF, me njëherë, atyre që kanë mundësi të trajtohen në përshtëpia, pasi që t'ju është bërë një rentgen dhe terapia elementar, analizat e gjakut ku shumë qartë tregohet paka shumë në fillim prognoza se si do të shkoj për një pacient, a duhet të hospitalizohet apo jo, dhe si kur ta mernin aty për aty terapin, nuk do të brendin në përbarnatore, në kërkim të terapis, pastaj në kërkim të nevojës kur kanë nevoj për terapi parenterale, do me thonë me intravenoze, për shembull në Prishtinë është caktu vetëm një në emshirë. Si është e mundur që të mbulohet krejt komuna e Prishtinës me një qendër të mjekësisë familjare? Përderisa në qytete të tjera shumë atë vogla po ashtu, e kemi vetëm nga një qendër të mjekësisë familjare ku ordinohet terapia parenterale. Pra, ne fillimisht nuk e kemi mundësu që pacientët të ndihen të sigurt të mbështetur nga shteti me një terapi bazike,
dhe që do ta mbulonte, që ja krijonte mundësinë që mos të ketë nevojë ta siguroj, sepse nuk ka ku. Ju po e dini sa është dëmtu ekonomia. Ju po e dini që sot punohet me kapacitetet limitume dhe sidomos kërkohet që me 40% të punohet edhe në institucione ku ka mundësi. Dhe nuk është menduar ato, a kanë mundësi të mbulon 4-5 anëtarë të një familjes me terapi. Pastaj, çka është bërë në ÇKUK që tashmë është ndrur në vatër të infekcionit? Ne po miremi me vektor, po nuk po miremi me burimin e infekcionit. Ne kemi vrejtje të mëdha për shembull nga klinika e pulmologjisë, ku po, ky ministër ka nda specializime dhe shumë prej tyre jonë edhe me vetë financim. Çfarë do të ndodhë me ata mjek, kur duen mu largu nga lista e pagave dhe të shkojnë në vetë financim, vite të tëra? Kush do t'i mbuloj shpenzimet e tyre që do t'ju ndërpret në një anë paga dhe do të mbeten vendet vakante të tyre pasi që shkojnë një anar specializim, po kush do të mendoj si do të vazhdojnë ata të funksionojnë? Çështja është mendu që me këta mjekëtri, duke e ditë që shekena na fakultetin e mjekësisë, që nuk i pregadit kuadrët të startujnë me një të gatshëm për punë praktike, sepse tash po menduat shtohet numri e atyre që studion fakultet mjekësisë, po që sa po bëhet cilësin e studimeve aty, që të ju mundësot mësimi praktik, që kur të fillojnë startujnë në punë të jenë të gatshëm të balafashun, para mendoni tash me SARS-CoV-2-shin. A jon infektolog kudo ku ka, ne kemi nevoj, kudo që kemi hospitalizimet pacientve, të kemi infektolog që e mbikëqyrin ordinimin e terapis dhe të protokolleve, sepse ka një laramani edhe në ordinimin e terapis dhe protokolleve që sot përdorim për trajtimin e pacientve. Të gjithë të prekurit janë në konfuzion, ati drejtojnë pulmologut, a infektologut, në qendra, që nuk i kemi të ndarë strikt qendrat e mjekësive familjare, ku gjithë, sepse sot edhe fëmija i vogël e din cilat jonë paka shumë simptomet e Covidit. Mirë po, nuk din ku mu drejtu, gjithë drejtuan në gjitha qendrat e mjekësive familjare, shpërndohet infekcioni, nuk i kemi ndohet 2-3, ku do të qytet si Prishtina, në qytete matë vogla, ku do të shkojnë gjithë ata që kanë dyshime që janë prekur nga Covid-i. Ndërsa pacient me smundje tjera të kenë mundësi që të vazhdojnë edhe ata të drejtuan në këto institucione. Ta shumë mbyllë këtu trajtimi specialistik, pra po këthemi vetëm të Covid-i, qëfar po ndodhë me gjithë ata pacient që do të vdesin nga kanceri, do të vdesin nga smundjet kardiovaskulare, do të vdesin nga gjitha smundjet tjera që sot ata uzon që të qëndrojnë shtëpi, mos dalin me smundje kronike të moshuarit, ndërso ata jonë te për nevojtar për shërbime shëndetësore. Qëfar po ndodhë? Sot është betija me madhe me gjithë një infermier që ka me ta në shtëpi edhe me ta jep terapin. Sot jonë betija është qysh gjejmë na rrug alternative trajtimit, sepse po presi një pacient i prekur nga Covid-i, qëkoj në mshirë aty të pret me orë edhe të këqyrë, a ka me basë mundësi të merë një terapi e cila i nevojitet? Qka po bojmë na mi mbështet sot e punëtorët shëndetësorë? Kjo ministri po lunë 250 euro për mjek, 150 euro për infermier, për deri sa kjo është për rezikshmeri, gjithë jonë të rezikum. Ajo shumë duhet të jetë e barabart për gjithë, deri të ajë punëtori sanitarë. E tjetër o pagua ju një orët shtes, me qindra orë shtes nuk po paguen për punëtorë shëndetësorë, me qindra orë shtes nuk po paguen për policë, me qindra orë shtes nuk po paguen për gjithë ata që sot jo në vinë e partë të frontit. Një kolege më tha dje epidemiologe, jeta ime përfundimisht ka ndryshu. Unë nuk do të muj më kur me funksionu, sepse që prej marsit punoj gjithë ditë, deri në orët e vona, shtunde e djele, pa fundësisht e sidomos me papirologji, sepse qindra raporte duen më dërgu. Në qindra adresa e pysë ministri, sa specializime i kindo zotni për epidemiologji? Pse sot nuk kërkohet? Pse o degradu qyrë? Ju jeni me vite në pushtet. Nuk o krejt për ty, ministrë, se ty mas pak ti po t'i adresoj. Nuk je njohës, po këqyrë qka kush po të thot. Po ti po thom se keni qenë me vite në qeveri. Njërës nga qeveria jote e kanë degradu ke sistem sot që kemi, që nuk kemi ekspertat mjaftushëm klinicista infektolog, nuk kemi mjaftushëm epidemiolog. A e ki vizitu institutin e PES, apse unë po flas për institutin e PES nuk donë me shku me vizitu, me pa qysh po punohet atje me staft li limitum dhe pa mundësi, nuk kanë tonera të përngjyrë. Një vetur, menzi është nëzirë këtu nga unë dhe tani nuk është asë veturët e renit. Një Peugeot
308, nuk e kom kërku për zhonë, e kom kërku vetur terenit që keni qindra në përqeveri, dhe sot i furnizojt luteve dhe institutet tjera si ju kom betë bërgjë. So a bleni qindra gjipa për qeveri, të lutem interesohu për nevojat institutit, mos të më fajsojnë Fatmire Kolçakun pse ka arrit vetëm një vetur për institutin e pejes. Të lutem kujdesu edhe për institutet tjera, se ka nevoj për... Faleminderit, në emën grupit parlamentar të LDK-s. Deputeti Ekrem Hyseni e ka fjalën, ju lutem. E nderuar nënkryetare, të nderuar kolegë deputet, kabinet qeveritar. Pandemia u bë si pjesë e pandashme e diskutimeve sot gjithkohon, një si kërcënim dhe e dyta në raport me gjithë shoqërinë dhe dëmat që i ka bë. Unë sot nuk do ta zgjedh një fjalim që ngjason me poemën e mjerimit, sot do ta zgjedh një fjalim tjetër i cili lidhet me ato se ne çka duhet bëjmë dhe cilat janë përgjegjësitë tona nga niveli më i lartë institucional deri te qytetari më i thjeshtë. Pandemia COVID-19 nuk mund me fajsua askënd se nuk e ka parashiku. Ndoshta Nostradamus mund ta ketë parashiku, po pjesa njerëzore jo. S'ka sistem shëndetësor sot në botë që ka qenë i përgatitur më marrë me këtë pandemi dhe me qenë në gjendje me i bo ballë edhe problemeve që i shkakton pandemia, dëmeve ekonomike, resurse njerëzore dhe hospitalore dhe të gjitha këto kanë qenë sfidë për gjitha sistemet sot në botë. Nëse mendojmë se kjo pandemi ka një adresë, një autor, një fajtor, ky është gabimi më i madh. Këtu është thelbi, këtu qëndron edhe fillimi i humbjes betejës sonë. Kjo pandemi sot e ka gjunjëzuar botën në mënyrën më të papritur, jo vetëm për vendet zhvillim, por edhe vendet më të zhvilluara. Sisteme shëndetësore të cilat sot operojnë në limitet e tyre funksionale, të cilat sot funksionojnë në limitet e tyre me staf, në limitet e tyre me rezervat shtretërve, në limitet e tyre me rezerva në aparatura, oksigjen dhe barna, pa mendoni për vendet tjera të cilat sistemin edhe ashtu sisteme shëndetësore kanë pasë të brist. Sot, shoqëria, populli, institucione shëndetësore, institucione tjera, policia, inspektoratet, të gjitha duhet i marrin përgjegjësitë e veta dhe sa më mirë të operojmë që edhe ndaj kësaj betaje dalim i fitues. Përderisa sot shkenca neve nuk na jep siguri se kjo pandemi do të përfundojë shpejt, atëherë ne duhet jemi sot vigjilent, duke respektuar masat, rregullat të cilat janë të vendosura për ta vënë këtë pandemi në kontroll. Masat e përgjithshme dhe masat e kufizimeve janë ato të cilat ne i përkrahim plotësisht, edhe si profesionistë dhe si deputet. Pra, pro masave të cilat e vënë në kontroll pandeminë. Po ashtu, duhet thuhet se përkundër nevojës për masat duhet ruhet edhe ekonomia. Dhe ekonominë e ruajmë kur e bëjmë një balans mes masave kufizuese, masave të përgjithshme dhe operimit të gjitha aktiviteteve ekonomike në vend, duke e pasur si prioritet shëndetin e popullatës. Ajo që sot po thuj se çdo ditë e dëgjoj edhe në biseda, apo edhe në media, dhe gjithkund është shëndeti i ekonomisë, fjalë interesante me shumë vend. Duhet edhe shëndetin e ekonomisë ta ruajmë dhe të bëjmë gjithçka që është e nevojshme që ky shëndet të funksionojë dhe të na mbajë neve. Nëse mendojmë se si ta ruajmë shëndetin e ekonomisë, një prej kontributit më të madh në këtë sallë do duhet ta jepni të gjithë deputetët të cilët ta votonin ligjin e rimkëmbjes ekonomike në vend se të kërkonin fajtor dhe adresa se si dhe kush na solli këtu. Unë, me qënë se vaksinë sot nuk kemi, por shpresa për vaksinë është e madhe, aty shihet edhe dritarja në të cilën hynë në fazën e fundit menaxhimit kësaj pandemie. Dhe përderi sa kjo nuk është aktuale sot dhe nuk është e sigurt, respektimi masave, vendosja masave, shtimi kapaciteteve humane. U përmend shumë gjatë gjithë kohës që nga fillimi i pandemisë resurset humane. Nuk krijohet specialistë më rana nate. Ky është një keq menaxhim afatgjatë i cili fajtor janë të gjithë ata që se kanë parashiku pandeminë, pra nëse ke mundësi këto e nxjerrim me fajtorin kush është fajtor për pandemi, që nuk e ka bërë një parashikim tillë para 5 vjetësh, por një planifikim i resurseve humane
një hap I madh në këtë drejtim u bë kohën e fundit me ndarjen e specializimeve për cilën vërtet ka me mbyllë një plag të madh në shëndetësinë kosovare. Nuk është e mjaftueshme kjo vetëm për pandeminë, për arsye se këta kuadra nuk mund të fillojnë punën si specialistë në rënate. Të gjitha ata të cilët mund të japin kontribut, që ne edhe si popull, po edhe në pjesën e përgjithshme të dalim fitues, atëherë do ta japim edhe ju, të kërkojmë vetëm faje, të kërkojmë autor, të kërkojmë përgjegjës, sepse përgjegjës jemi të gjithë ne. Po kthehemi edhe në sloganin e fundit që sot nuk është I njohur, po është I stër njohur, edhe ai është ruani distancën, përdorni maskën, respektoni masat e higjienës që ne jemi fitues në raport me këtë betejë. Faleminderit. Faleminderit së ty. Seni në emën të grupit parlamentar të PDK-s, fjalën e ka deputeti Bekim Haxhiu. Faleminderit të ndëruar nën kryetare, ndëruar kabinet qeveritar, ndëruar kolegë deputet. Pas më shumë se 8 muaj të pandemisë, më nuk mund të flasim për menaxhimin e saj, pra të COVID-19, por mund të flasim sot për zbutjen e pasojave që janë shkaktuar për shkakt keq menaxhimit pandemisë. Pa aftësisë të dy qeverive, Kurti dhe Oti, me u përballë me këtë situatë të re, të menaxhimit shëndetësor, human, ekonomik, shoqëror dhe social. Pra, sot në këtë debat për pandeminë, situatën ne duhet ta shqyrojmë si tërsi që nga fillimi I saj deri më sot. Pandemia COVID-19, lere që nuk u menaxhua si duhet, por ajo shëzua që pushtetarët e ri me bë biznes, me zhvat buxhetin e shtetit për veti, ndërsa bizneset tjera u mbyllën të gjitha për pothuajse 3 muaj nga pushtetarët e ri të LDK-s e të LV-s që u pasuruan gjatë pandemisë. Nga muaj mars e deri në qershor, 3 muajt e mbylljes totale ishin goditje fatale për ekonominë dhe për shumicën e familjeve qytetarë të Republikës Kosovës. Deri sot, bota po përballet me valin e dytë të pandemisë COVID-19, Kosova është vendi I vetëm në botë që po përballet me valin e tretë. Ne kemi një val më shumë për shkak të qeverive të papërgjeshme Hoti e Kurti. Ju rikujtoj se në Kosovë vala e parë ishte nga muaj mars deri në qershor, e vala e dytë nga korriku deri në shtator, dhe tani kjo e treta që ka filluar në muajin tetor, në rritet numrit rasteve pozitive dhe aktive, kjo val mund të zgjas edhe për një kohë. Pse ne kemi 3 val të pandemisë ndërsa bota 2, sepse ne kemi pas dhe kemi pa aftësi dhe keqë përdorime gjatë menaxhimit me pandeminë. Prej fillimit të pandemisë, situatën e kam përcjellur me vëmendje dhe me statistika dhe dhënat të publikuara zyrtare në vendin tonë, në rajon por edhe në botë. Prandaj në këtë debat diskutimin do ta bëj duke ju referuar të dhënave statistikore sa I përket situatës me pandeminë dhe dështimin në menaxhim të situatës krijuar. Sot nuk mund të flasim për menaxhimin e pandemisë COVID-19, por për keq menaxhimin e saj, pa aftësinë menaxhim mos shfrytëzim të gjitha kapaciteteve shëndetësore dhe shtetërore në këtë përballje me koronavirusin. Dhe për më keq, në këtë kohë krize, patëm hajnim pandemi, u vjedh e u keqpërdor buxheti I shtetit, që nga blerja dorëzave, dezinfektuesve, maskave, e deri në thos kofoma u vjedh. Të nderuar kolegë deputet, sot situata me pandeminë është buzë kolapsit. Janë 29.805 raste pozitive, 836 raste vdekjes, sepse në evidencën e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike ende nuk janë 3 raste të cilat e kanë kontestuar vdekjen nga familjarët e tyre. Është kontestuar vdekja nga familjarët e tyre. Dhe nuk është duke evidentuar në tërsi rastet e veriut. Janë 11.431 raste aktive, pa ato të veriut dhe situata është alarmante. Pas më shumë se 8 muaj, nuk janë bërë përgatitje të duhura që Kosova të shtojë kapacitetet e trajtimit të rasteve që janë në rritje, të rasteve pozitive, dhe kjo është pa aftësi në menaxhimin e qeverisë së Republikës Kosovës. Vendet e rajonit dhe në botë kanë përgatitur edhe salla sportive për të pranuar pacientët, ndërsa te ne nuk kanë arritur që të përgatiten as spitalet. Për me kesh, personeli shëndetësor dhe mbështetës, pra në sektorin e shëndetësisë,
por edhe të policisë dhe inspektoratit që po përballen drejt për drejt me pandeminë, nuk po mbështetet për punën që po e bëjnë. Kur në emër të Partisë Demokratike dy herë përmes amandamente u kam kërkuar rritje për pagat për këto kategori, e kam ditur se stimulimi nuk duhet lidhet në dorën e këtyre që veriut papërgjeshme. Por ajo duhet të jetë rregulluar me normë ligjore, ashtu siç e kam propozuar. Por atëherë LV dhe LDK nuk e votuan. Me ekspertët e PDK-s dhe Komisionin Parlamentar për Qytetësi kemi punuar që të kemi një listë mirë anti-Covid, që qeveria mos të shkelë më kushtetutën, por që ligjit të jetë në shërben të menaxhimit pandemisë. Mundësia që jep ligji asot nuk janë duke shuzuar nga qeveria aktuale dhe nuk kemi raportime si pas ligjit asë në dëshkime për ata që nuk raportojnë. Jo rastësisht e kemi futur në ligjit anti-Covid që ata që nuk i raportojnë në rastet duhet të ndëshkohen dhe përbën vepër penale dhe nuk kemi asë një ndëshkim të komunave veriore të cilat nuk i raportojnë rastet si pas ligjit anti-Covid. Është përëntuar spitali anti-Covid, ndërtimit cilit është të që mund zas spaku 6 muaj, por nuk besoj asë që mund bëtë për një vit, ndërsa për 8 muaj nuk kanë qenë të ahë me vendosë një vleft në mjekësi sportive që më shëzua dhe kati dytë për pranin pacientve. Furnizimi me oksigen duhet jetë në lupën e prokurorisë për shkak të ofrimit të ti nga kompanit palicensuara dhe të pakontraktuara nga shësikuke. Qeverit Kurt e Hoti janë marë më shumë me shkarkime e emrime politike gjatë pandemisë, se sa me ofru ekspert të gjitha partive politike dhe jarë partive politike në menaxhimin e pandemisë. Ministria Shëndetësisë është lënë vetëm në betejën kundër pandemisë. Pandemia nuk ishte, e asë nuk është preokupim kryesor i qeverisë, në shohë ministrin Zemaj tek vrapon herën që QK e herën me inspektoratin në përkafiteri e sheshët e Kosovës, por nuk e kemi po angazhim të ministrive tjera, asë ministrave tjerë, e asë qeverisë, e asë kryeministrit Hoti në menaxhim të situatës. Abdullah Hoti më shumë e më shpesh ka shkuar në Bruxelles se në QK. Kjo të regon për përkushtimin dhe prioritetet e kësaj qeverie. Ndëruar kolegë deputet, prej 13 marsit e deri me 1 qershor kanë qenë 1.110 raste pozitive dhe 30 raste vdekje, ndërsa tani vetëm për 2 ditë i kemi 1.366 raste pozitive dhe 24 raste vdekje. Dëshmëria e rasteve pozitive apo letaliteti deri me 1 qershor ka qenë 2.70, i prafër të dhe me sot me 2.83, Kjo vdekshmëri është të lartë nëse krahasojmë me vendet të rajonit dhe vend tjera të botës, mesatarja në nivel global është 2.4, pra është me lartë se mesatarja botërore kjo jonja. Kure krahasojmë me vendet të rajonit, që ka një popullat moshuar, e duke krahasuar që ne kemi një popullat të re, atër kjo vdekshmëri është e lartë dhe është si pasoj e kjes menazimit dhe paafsimit me situatën nga dy qeverit Kurt e Hoti. Pra për 3 muaj kishim një rritje rreth 1000 raste, por kishim një mbyllje totale që rëndoi ekonominë, asmi në shkollë nuk i kemi dërgu dhe jeta në tërësi është paralizu. Ndërsa sot, për 2 ditë kemi numrin e njëjtë rasteve më 3 muaj të kaluam, por që ekonomia po përpiqet të mbijetojë, ndërsa qeveria duhet masat të korrigjojë. Orën policore ta largojë dhe të vendos inspektoratet në monitorim të situatës dhe ndëshkim të atyre bizneseve që janë përgjeshme, edhe jo me ora policore të mbahet, tentohet mbahet pandemia në kontrol. Kosova ka humbur 2 raste me vendos pandemi në kontrol, një në fund muajit maj, fillet muajit qershor, dhe 2 në mes shtatorit dhe tetorit, kur numri raste aktive kishte rënë dhe mund të identifikoheshin dhe izoloheshin vatrat e infeksionit. Sot kjo është e pamundur, pandemia me 11.000 më shumë raste aktive e ka përfshirë tërë vendin. Kjo situatë nuk u shfrytëzua dhe nuk u veprua profesionalisht për të vendosur pandeminë në kontrol, për më keq u bë politikë me pandeminë, prandaj kemi pas edhe rritje të numrit rasteve pozitive në pandemi. Sot nuk do flas për karantinimin e njerëzve të shëndosh as për abuzimet që kanë ndodhur në atë proces, sepse ato po jeton Komisioni Hetimor, as për ata mjekët dhe testet nga Serbia, por qytetarë përkërkojnë një përgjigje nga dy qeverit Hoti e Kurti. Pse kemi numrin më të vogël të testimeve në Evropë, për ashtu Shqipërinë që ka një testim më të ulët. Përse nga data 8 shkur 2020, u dash 5 muaj, që deri me 18 korrik për herë parë Kosova t'i bëj më shumë se 500 teste. Pse u dash në 8 muaj të kalojmë i bo Kosova minimi teste.
dhe përse u dasht kalojnë mi 9 muaj që Kosova mi bomi 2000 teste. Prej fillimit ju kemi thënë se Kosova ka kapacitetet dhe bëjë prej 700 deri 1000 teste në 24 orë dhe këto kapacitete nuk janë shfrytzuar dhe për këtë pandemia nuk ka mundur të menaxhohet dhe të kontrollohet. Dhe për këtë përgjegjësin të dy qeverit që kanë menaxhuar me qeverit dhe remetani. Për te kësaj, për 8 muaj, dy qeverit nuk kanë arritur me sigur rritet kapacitetet për trajtuar me shumë pacient në rast se kemi një numër më të matë të infektuarë. Para fillimit të pandemisë, Kosova i kishte 142 aparate respiratore, ndërsa për 8 muaj janë shtuar 350, pra 2.5. Dhe atë disa të blera e disa adinacion dhe kjo nuk mjafton. Nuk mjafton se prioritet i LDK-s dhe i VV-s që kanë jemi sot këtu, nuk ka qenë pandemia, ka qenë politika dhe pushteti. Pra ndaj kemi do sfilada me flija, nuk kena asë një vizit, e asë të Arben Vitis, e asë të Albin Kurtit, e asë të Abdullahotit në QQK, me e po edhe me i mbështet mjekët atje. Mjavqu ka pak flija dhe atyra atje që përbojnë kujndestari, edhe mjavjep rogat cilat ata i mbëritojnë. Pra ndaj të ndërur kolegë për mësit, edhe një minutë regjia e lutem. Pra ndaj të njërën kolegë, për mos jenë vetëm kritik, duhet jem i dobishëm në këtë debat dhe për tjep edhe alternativat se si duhet menaxhohet. Pra duhet rritën kapacitetet për trajtimin e pacientve me COVID, të sigurohet aparatura mjaftushme dhe diagnostifikues dhe aparatet respiratore dhe të rritën kapacitetet i sistemit e oksigenimit. Modeli testimit duhet të ndryshohet dhe të shëndrojt në model të testimeve në grup, testimeve familjare dhe testimeve në bas. Kjo ta një është forma e vetme me vendos pandeminë në kontrol pas numërit kasma të rasteve aktive, të rritën pagat për sektorin e shëndetësi dhe polici dhe inspektoratin, të beshtetet punëtorët e sektorit privat dhe ata që janë papun dhe kemi një situatë ku pacientët tonë pra të frizohet sistemi në shëndësua me gjitha kapacitetet e ti, sepse shëndësia nuk është vetëm COVID, por është një sistem i tërë dhe duhet frizohet si t'ilë. Falënderit. Parlamentar të AK-s, fjallën e ka deputeti Albin Arishitaj. Falënderit. Të ndëruar deputet, e ndëruar anën kryetare kuvendit, kabinet qeveritar, të ndëruar qytetar të Republikës. Fillimisht, konsideroj se nuk është as pak e rëndësishme se kush efton këtë debat parlamentar, apo pse duhet të shkelen rregullat për thirrjen e një debati të tillë. S'është as pak me rëndësi a e thret grupi parlamentar i LDK-s, i VV-s, i AK-s, apo komisioni për shëndetësi dhe mirëqenje sociale. E rëndësishme është, situata epidemiologjike e ditëve të fundit në vend, por edhe më gjërë, për fatë të keqë, ka dhënë sinjale për shqetësimin e përkeqësimin e saj, dhe kjo të dashur deputet do të duhet na shërbej për të rritur angazhimin e përbashkët institucional e profesional. Për shkallëzimi edhe mëtej me numri në rritje të infektuarve, shtuar këtu edhe ngjarjet e fundit me ish luftarët e ushtrisë shlirimtare, si dhe kërcënimet luftënxitëse të politikës sërbe, duhet na shërbejnë që sot nga ky debat parlamentar të dalim me rekomandime të qarta për të mbështetur institucionet e vendit për të ikalimin e kësaj situate që është duke rënduar secilin qytetar. Të ndodhur në këtë situatë, ne sot duhet lëm anash politikën dhe duhet të flasim e veprojmë me një gjuhë dhe të bashkuar në mbrojtje të jetës së qytetarëve tanë, në mbrojtje të identitetit e dinjitetit. Të nderuar deputet, e kam thënë edhe herë tjera e dua ta them edhe sot këtu. Tani më shumë se kur është momenti për zgjim të kujtesës sonë kolektive, thirrje të mendjes për unitet e ndërgjegjësim të gjithëve, e veçmas politikë bërzve në vend. Në këtë ko, kur e tër bota ka kthyer fuqin njerëzore e profesionale në luft me virusin e në mbrojtje të shëndetit të qytetarve, populli ynë po rrezikon të pësoj jo vetëm nga simptomat virusale COVID-19, por edhe nga sulmet e armiqve tanë
në plagët e pashëruarat luftës sonë shlirimtare. Sot nuk mund dhe nuk duhet të heshtim, ndaj guximit të politikës sërbe për të kërcnuar kaq shumë dhe kaq hapur. Tani nuk është momenti që të ngrisim shqetësimet, japim mendimet të ndara, nga foltorët prej zyrave të partive. Populli ka nevojë më shumë se kur të na shoh bashk, duke punuar për të dalë faqebardh nga kjo situatë, përtej përçarjeve e divergjencave të mbranshme politike. Ne të gjithë e dimë si e kemi gjendjen e sistemit shëndetësor në vend. Sot dikush edhe mund të hedh akuza tek ai apo ajo, tek kjo qeveri apo qeveritë e kaluara. Por e vërteta nuk mund të ndryshohet as me këtë seancë e as me këtë debat. Po, ne një ditë duhet flasim. Mandej duhet flasim shumë e të kërkojmë llogari për dështimet në shëndetësi e që përpasoj kanë lënë vendin në këtë gjendje çfarë jemi sot. Por jo në këtë moment, sepse sot në fokus kemi mbrojtjen e jetës së qytetarëve dhe mirëqenjes së tyre të lënduar kaq shumë. Ne sot mund kërkojmë përgjegjësi e llogarinë nga institucionet përgjegjëse, edhe nga ministri Zemaj. Por konsideroj se para se të bëjmë këtë, duhet të sqarojmë një fakt. Tani e sa kohë kemi në pritje ligjin për rimëkëmbje ekonomike COVID-19, të cilin nuk po arrim ta miratojmë në mungesë të deputetëve në sallë. E si mund të flasim për masa mbrojtëse kur ne vet nuk po krijojmë mundësi e lehtësi ligjore për qytetarët, por edhe bizneset që të përballojnë më lehtë këtë gjendje. Prandaj, deputet nderuar, do të doja të sjell në kujtesën e secilit prej jush këtu, pozitë dhe opozitë, rëndësinë e miratimit të këtij ligji për rimëkëmbje ekonomike. Miratimi i këtij ligji do të krijon mundësi shtesë për mbajtjen gjallë të bizneseve e rrjedhimisht sigurimin e të ardhurave për shumë punëtorë e familje të tyre, që edhe në rast se do të detyrohemi si vend të shkojmë drejt masave shtesë, ky segment të mos ngulfatet skajshmërisht. Nga 13 marsi, kur edhe zyrtarisht është shënuar rasti i parë me COVID-19 në vendin tonë, si profesioniste mjekësore në radhë të parë, por edhe si deputete e kryetare Komisionit për Shëndetësi dhe Mirëqenje Sociale, bashkërisht me të gjithë kolegët e mi në komision, jo vetëm që kemi monitoruar menaxhimin e situatës, por në vazhdimësi kemi shpreh gatishmërinë dhe brenda mandatit kushtetues kemi dhënë kontributin në mbështetje të institucioneve përgjegjëse për të kalimin sa më të lehtë të kësaj sfide. Personalisht që nga fillimi kam bërë ftesë për rritje të numrit të testimeve, furnizim e pajisje mjekësore, respirator, medikamente e shtim të kapaciteteve profesionale, mobilizim të profesionistëve, mobilizim të qendrave rajonale, rritje të masave të sigurisë për profesionistët mjekësorë, mbështetje shtesë financiare e deri në kontributin në miratimin e ligjit për pandeminë. Ministër Zemaj, e kuptoj angazhimin, por edhe vështirësit në menaxhimin e kësaj situate, dhe dua të them hapur që edhe përkundër faktit që pas lirimit të masave nga gjeshori e deri në javën e fundit, situata ka qenë e qëndrushme. Por duke e ditur gjendjen e sistemit shëndetësor, konsideroj se nuk është dashur të lejohet komoditet institucional e të krijohet nevojë për veprime ad hoc. E them këtë sepse janë dy argumente të cilat flasin për nevojën e kujdesit në veprim nga ana juaj si ministër i shëndetësisë. E para, fakti që sezona dimrore nga ekspertët e fushës, përfshir këtu edhe organizatën botërore të shëndetit publik, nuk është konsideruar dhe paralajmëruar si mundësi për valën e dytë të pandemisë. Dhe e dyta është paqëndrueshmëria e sistemit tonë shëndetësor e me kapacitete shumë të kufizuara. Këtu nuk duhet harruar faktin se jemi vendi vetëm në rajon që nuk kemi të instaluar sistemin informativ shëndetësor dhe nuk kemi sigurime shëndetësore, të cilat konsiderohen themele të menaxhimit të mirëfillt shëndetësor në vend. Prandaj, bazuar në gjithë këto, është dashur që situata trajtohet me plan konkret të veprimit nga ana juaj si ministër. Do doja shumë të mësojmë nga ju, çfarë keni bërë si qeveri e si ministri në shtimin e kapaciteteve spitalore në rast të përshkallëzimit të kërkesave për hospitalizim. Ju pa të deklaruar për krijimin e spitalit për COVID dhe realisht, ne pa të mshprej gatishmërin për të përkraur brenda mundësive, apo ndoshta edhe ky deklarim si kur ka vazhduar në plotësimin e mozaikut të deklarimeve për avancim të shërbimeve mjekësore në sistemin shëndetësor, si që jemi mësuar ta dëgjojmë tashë 20 vite.
ndonëse ka nevoj dhe kërkes që nga fillimi pandemis, shtimi numrit të testimeve, në këtë e kemi parë vetëm së fundmi, për çka dua të shprej mirë njoje. Dua të besoj që sigurimi me kapacitetet mjaftueshme për testime e pajisje tjera për trajtimin e të infektuarve nuk është më breng si kur dikur, as për ne e as për qytetarët. Si kryetare komisionit për gjatë tër kohës që kur po përballemi me pandemin, nga shumë qytetarë të prekur nga COVID-19, përveç tjerash, kam pranuar shqetësime e kërkesa për vështirësi në për të cilat ata po kalojnë në sigurimin e medikamenteve për trajtimin e infeksionit. Dua të kërkoj nga ju që të ndërmeni të gjitha veprimet e nevojshme që të gjithë të prekurit me COVID-19 të sigurohet terapia bazë për trajtimin e infeksionit. Ekzaminimet preventive shtesë, si dhe në kuadër të masave preventive, të sigurohen vizitat përkasisht shërbimet shëndetësore për të sëmuarit kronik. Në rast se nuk ka mundësi tjera të sigurimit të buxhetit, propozoj që buxheti, i cili akumulohet nga gjopat ndëshkuese si rezultati mosbatimit të masave të rekomanduara, të shfrytëzohet për sigurimin e terapisë për ata që nuk kanë mundësi. Në fund, dua të kërkoj nga ju, Ministër Zemaj, por edhe nga të gjithë drejtuesit e institucioneve përgjegjëse, të ndërmerrni me kohë të gjitha veprimet që duhet marrë për mbrojtje të jetës dhe shëndetit dhe mirëqenjes së qytetarëve tanë, sepse këtë e keni obligim moral e ligjor. Dua gjithashtu të kërkoj nga kryetarja kuvendit, por edhe nga të gjithë ju, deputet, kolegë, që sot, jo më vonë, me njerë pas mbarimit të kësaj seance, të inicojmë një seancë të jashtëzakonshme dhe qysh sot të miratojmë ligjin për rimëkëmbje ekonomike COVID-19, i cili do të krijon mundësi shtesë për institucionet, veprimet dhe masat që duhet të ndërmiren. Kërkoj mirëkuptimin e të gjithë qytetarëve të vendit në zbatimin e rekomandimeve nga profesionistët mjekësor me qëllim mbrojtjen e shëndetit publik dhe krijimin e mundësive që edhe fëmijët tanë të ndjekin mësimet në shkolla. Dhe krejt në fund të nderuar kolegë deputet, tani është momenti që vetëm bashkuar mund të jemi më të fuqishëm kundër secilit që është kundër ushtrisë shlirimtare të Kosovës, kundër të drejtës dhe të vërtetës sonë. Ju ftoj që të dëshmojmë besimin që na e ka dhënë populli duke lënë anash dallimet partijake e politike, përçarjet e shpërfaqjen e fajeve nga brenda. Nuk është momenti të tregojmë ligësi e dobësi, por forcë e unitet. Kosova ka nevojë për arbresh.info e secilit nga ne, që jemi zëri fuqishëm i saj. Ju faleminderit. Faleminderit zonja Reshitaj. Me qenë se nuk ka të lajmëruar për fjalë nga grupi parlamentar Lista Serbe. Dhe nuk janë të pranishëm. E asë nga Nisma AKR. Në emër të grupit parlamentar 6 plus, fjallën e ka deputeti Rasim Demiri. Apo? Unë. Poštovana predsedavajuća skupštine, poštovani poslanici, poštovani ministri, dragi Bošnjaci, Turci, Romi i Goranci, pandemija virus COVID-19 imala veliki negativni uticaj na svjetsku ekonomiju, a da ne govorimo o njenom uticaju na kosovsku ekonomiju. U skladu sa pandemijom i naše institucije su bile primorane uvesti mjere koje su u mnogome oštetile biznise na Kosovu, dok je pomoć sa druge strane stizala kasno, nedovoljno i jako često na pogrešnim adresama. U ovakvim okolnostima pandemije, koordinacija sa građanima i informisanost građana o mjerama i finansijskoj podršci su osnovni principi uspješne strategije za borbu protiv pandemije. Pripadnici nevećinskih zajednica su jako često ostajali bez informacija na svom jeziku, počevši od osnovnih mjera zaštite. Ovaj problem je bio jako izražen na lokalnom nivou gdje je bosanski i turski jezik zvaničan.
Moram sa vama ovdje da podijelim nezadovoljstvo građana bošnjačke, turske, romske i goranske zajednice, kao i aškalijske i egipćanske zajednice na način raspodjele pomoći od 130 eura za građane Republike Kosovo. Veoma veliki broj građana iz svih navedenih zajednica se žali na proces raspodjele i isplate pomoći. Velikih poteškoća imaju i naši biznisi, jer dobra većina njih nije dobila isplate minimalnih plata za zaposlene. Izdvojena su određena financijska sredstva preko Kancelarije za zajednice. Tražim od vlade da izdvoji određena sredstva pomoći i za biznise koje su među najpogođenijima u ovom procesu, gastronomija i ugostiteljski objekti. Tražim od Ministarstva zdravlja, lokalnih i ostalih nadležnih institucija da poštuju zakon o upotrebi jezika i da sve informacije budu na raspolaganju i na ostalim zvaničnim jezicima. Mi u našim osnovnim školama imamo obavještenja koja su samo na albanskom jeziku vezano za o mjerama zaštite od pandemije COVID-19 i očekujemo da naša djeca poštuju mjere zaštite protiv virusa uprkos zakonskim odredbama. Tražim od vlade da mnogo efikasnije i brže pristupa problemu financijske pomoći biznisima i porodicama koje su pogođene. Virus ne bira nit vjeru, nit naciju, nit pol, ali sve ovakve situacije mnogo jače odražavaju se na pripadnike nevećinskih zajednica. Zahvaljujem se. Ju faleminderit në emër të qeverisë, e ka fjalën ministri Armen Zemaj. E nderuar kryesuese e kuvendit, të ndëruar deputet, zonja dhe zëtërin, qytetarë të ndëruar të Republikës e Kosovës. Mleni të theksoj dhe të falenderoj për mundësinë për të diskutuar sot për situatën epidemiologjike në vend, por edhe më mirë do të ishte për të gjithë së bashku, pozitë e opozitë, të jemi në një front të përbashkët dhe të amundim virusin COVID-19 që ka kapluar botën. Politizimi situatës gjatë betejës kundër virusit është gjëja që më së paki i duhet qytetarëve tanë. Ajo që duhet të ndëgjojnë dhe të dinë qytetarët është për kushtimin të gjithëve, për mandatin dhe besimin që kemi marrë, për të bërë më të mirën, tash, më një herë, për të gjithë pa dallim në tërë vendin tonë. Qytetarët tanë nuk e duan përçarjen tonë, e as demagogjinë. Nuk ka vend për fjalët e bukra, apo opozitarizëm, ndërsa kontributi dhe punët askund. Të gjithë ne do të jemi faqebardhë kur do të alargojmë virusin vdekjeprus nga vend ynë. Andaj përpjekja ime e pres që të jetë edhe juaj të nderuar deputet dhe kolegë ministra si kur më parë. Prioriteti ynë është që virusit ja bëjmë të pa mundër egzistencen në vendin tonë. Deputet të nderuar, në këtë kohë, na duhet në këtë moment të kemi mobilizim, besim, durim, kurajo dhe solidaritet që të punohet në një front të përbashket, pozitë opozitë dhe asesi të politizohet kjo situatë, se cili ka mundësi të japë kontribut në kufizimin e përhapjes e COVID-19. Për të shpëtuar shëndetin dhe jetën e qytetarëve tanë për ballë virusit, nuk dhe të jetë shumë që t'ju bëj sërish thirrje të gjithëve, të gjithë së bashku të zbatojmë masat, vendimet, manualin, e mbi të gjitha ligjin për parandalimin dhe luftimin e smundjen ngjitse. Në harmoni me ligjin, kemi miratuar edhe planin për parandalim dhe kontrol të COVID-19 nëntor 2020 prill 2021. Të gjithë bashkë, të përkrahim punëtorët tanë shëndetësorë, mjekët dhe infermierët, personelin shëndetësorë të tri nivellëve, sepse ata, si asë njëherë më parë, në pajtim me betimin e Hipokratit, janë në balë të betejes për jetën dhe shëndetin tonë.
me mjekët dhe infermerët, ne ju japim përkrahje edhe për shtabet emergjente, policin, personelin arsimor, mediat, kryetarët e komunave, nivelin qendrore lokal, stafin e huaj diplomatik, bashkësit fetare dhe shtetet mike si edhe donatorët vendor e ndërkomtar. Pra ne jemi bashk, por kur jemi bashk, se cilit të bartë një peshë të përgjësis, por as të mbyllim syt nga shkelet ligjore, apo cilin do formë që jep jetë virusit. Për kunder përpjekve të vazhdushme dhe intenzive të profesionistëve shëndetësorë dhe shkencëtarëve të profilëve të ndryshme për të luftuar, kufizuar, parandaluar dhe eliminuar pandeminë globale COVID-19 të shkaktuar nga virusi SARS-CoV-2, ajo edhe në ditët e sotme është duke përhapur në nivel global. Në këtë luftë globale kundër virusit, Kosova është rreshtuar për krah botës për ta fituar atë. Ne e kemi po ashtu përkrahje ndërkombëtare për të bërë më të mirën e mundshme kundër virusit. Të nderuara zonja dhe zotrin, bartja maskave është obligative, kudo në ambiente të hapura dhe të mbyllura, respektimi distancës dhe higjiena personale po ashtu. Ne me shembullin ton nga ky kuvend përcjellim të qytetarët vlerën e fjalëve tona, shembulli se ne vetë jemi të parët që respektojmë masat antivirus. Çdo vendim i qeverisë së Republikës së Kosovës bazohet në rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës, vlerësimit të bordit tim këshilldhënës, mendimit të Komitetit për menaxhimin e pandemisë dhe ligjit për parandalimin dhe luftimin e smundjeve ngjitse. Qeveria hoti nuk qeveris me logjikën e përjashtimit, ekskluzivitetit apo regresit, dhe asnjëherë nuk e mendojmë mbylljen e tërësishme si më parë. Nuk guxojmë të ndalim jetën me mbyllje, jo shtet i mbyllur, jo bizneset e mbyllura, por të hapur me zbatim rigoroz të masave. Menaxhimi pandemisë me qytetarët e mbyllur është shumë i lehtë, të dashur deputet, me pak raste dhe me shumë efektivitet formal. Por ne nuk mund të kthehemi në pikën zero. Do të jemi të hapur, por me zbatim të masave, pra hapje të kontrolluar. Ne do të ndërmarrim të gjitha masat në pajtim e situatën në kohën e duar. Tash është koha e duhur për zbatimin e rekomandimeve dhe masave anti-Covid. Ashpërsimi i tyre do të ndërmerret sa herë kërkon situata. Shtimi i testeve shton edhe numrin e rasteve pozitive. Ne do të shtojmë testimet edhe i lusë të adini se sikurse në gjithë botën shumë teste prodhojnë shumë raste pozitive. Me përkri, pa përjashtim, do zbatuar vendimet e qeverisë me kontrol nga inspektoratet dhe policia, duke bërë mbi këshyrën strikte të zbatimit të masa parandaluse në çdo institucion të vendit, publike, private, shkollore, fetare, dekte ekonomisë, gastronomi, transport publik, taksi, me mbi këshyre të mbranshme nga tas forcat dhe të ketë për kufizime rigoroze në të gjitha degët ku ka grumbullim të pa kontroluar të njerëzve. Të frenojmë hapjen e virusit, të respektojmë rregullat, mos të ngarkojmë sistemin shëndetësor dhe qytetarët të marrin trajtimin e duhur në çdo spital. Për të gjitha smundjet, nuk guxojmë të lejojmë mbi ngarkesë të spitaleve. Që nga marrja mandatit tim, synimi im ka qenë shtimi i personelit me profesionistë të fushave të ndryshme për t'ju ndalë në ndihmë personelit shëndetësor. Po ashtu edhe ndodhi. Kemi rekrutuar 575 punjës, staf shtes, 200 nga ta mjek dhe në përmjet projektit të bankës botërore edhe 375 antarë të profileve të ndryshme. Ndërsa në specializime janë kyqur edhe rreth 1500 mjek të tjerë, pas 5 vite përjashtim nga kjo e drejt elementare që ndodhë në një shtetë të ri me moshë të re dhe me demokraci të brisht. Ndërsa kam autorizuar dje shërbimi spitalor kliniku nëstar të punësaj të gjithë specialistët e papunë. Të gjithë specialistët e papunë të cilët bredhin rrugëve që 3-4 vite në nënmëshirën e fatit dhe në nënmëshirën e atyre të cilët i mbajnë se ngrehur për hunde do të punësohen në shërbimin spitalor klinik universitar të Kosovës. Paramendoni saj kushton një familje në Kosovë, jo vetëm Kosovë, por në çdo vend të botës, shkollimi i një fëmije, vetëm shkollimi bazik, pjesa tjetër e specializimit apo ajo që ka ndodhur të kaluën me vetë financim. Mesatarja llogaritet 100.000 euro, 1500 specializime, nga 100.000 euro 150 milion
që nuk kemi leju të shkojnë në vendet perëndimore. T'ju thynë zemrat prindve të tyre, shëndetësisë kosovare dhe ekonomisë tonë, të cilën bashkarisht pretendojmë të avancojmë përpara. Krahas pandemisë, qytetarët kanë edhe smundje tjera, kolegë të deputet, të cilët duhet trajtuar për kujdesa shëndetësore nuk guxon të mungojë për asnjë pacient për shkak vetëm të virusit. Po bëjmë krejt çka është e mundur për sigurimin e normalitetit në spitalet të përgjithshme dhe në sistemin shëndetësor të vendit tonë. Është e qartë, kërkohet kujdes dhe mobilizim që të respektojmë masat dhe vendimet në mënyrë që kapacitetet spitalore mos të ngarkohen dhe të vijmë deri në një situatë të papërballueshme, sikur që po ngjan në mbar botën me sistemet më të avancuara shëndetësore në vendet perëndimore që kanë qenë shembull për mjekësi në çfarëdo fushë të tyre. Projeksioni është bërë me metoda të statistikës, deri me 25 nëntor, pa variantin e ndikimit të masave, duke marrë për bazë numrin e rasteve pozitive dhe rasteve të vdekjeve nga COVID-19. Prej datës 29 tetor deri me datën 9 nëntor 2020. Mos të mbushim spitalet, mos e bëni të pamundur kujdesin për secilin pacient që ka nevojë për përkujdesje. E dini gjithë sa shumë zyrtar publik, njerëz të institucioneve qendrore dhe lokale kanë rezultuar pozitiv COVID nga SARS-CoV-2-19. Nuk e dim nga pa kujdesia, nga mos kujdesi, nga respektimi masav, por përgjigja është dhe shumë e thjesht nga mos disiplina. Të nderuar deputet, këtu, në këto ulse ku jeni ju, duke shprehur shqetësimin e përbashkët, për votuesit dhe qytetarët e vendit, kjo situatë e pandemisë është plotësisht e re edhe për ne edhe për mbar botën. Andaj edhe sjelljet tona duhet të jenë ndryshe, unik kundër virusit, duke respektuar dhe zbatuar masat anti-Covid dhe ligjen për parandalimin dhe luftimin e smundjes ngjitse. Me nder dhe përgjithësi, zbatoj programin e qeverisë dhe ligjet që më detyrojnë në krye të Ministrisë së Shëndetësisë. Kështu zbatoj edhe detyrimet e mia ndaj qytetarëve. Akela, edhe një minutë ju lutem regjia. Kështu zbatoj edhe detyrimet e mia ndaj qytetarëve, familjes time dhe të gjithë zyrtarëve që me përkushtim zbatojnë detyrat e punës, mjekët dhe personelit shëndetësor, si dhe të gjitha instanca tjera të përfshira në luftimin e pandemisë.